Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Arrestimi i dhëndrit të Sali Berishës u bë lajmi i ditës. Të gjithë mediat e raportuan prangosin e tij sapo mbërriti në aeroportin Nën Teresa. Berisha u shpreh se ky është insult politik që po i bëhet familjes së tij dhe gishtin e akuzës e drejtoi nga kryeministri Rama. Gjithsesi, SPAK pretendon se dhëndri i ish kryeministrit Sali Berisha i Amar Bërmaltesi në mënyrë të jashtëligjshme ka përfituar një shumë financiare prej më shumë se 5 milion euro. Në këto konkluzione u arrit pas 2 vite shetime. SPAK ka bërë me dije se Maltesi është paraqitur si investitor në punimet për ndërtimin e 17 kullave në blokun e banesave që do të ndërtoheshin te kompleksi Partizani. Ndërkohë, Maltesi nuk rezulton të ketë investuar. Por Berisha pretendon se dhëndri i tij nuk është thirrur asnjëherë në SPAK për të pyetur. Për më tepër, nëse dhëndri i tij do të përfundojë në burg, aty duhet të përfundojnë edhe Rama së bashku me Lulbashën, sepse ato kanë firmosur për miratimin e lejeve të ndërtimit. E teksa familja Berisha po kalon momente shumë të vështira. Nusja e djalit të Berishës, Armina Mevlani, duket se po jeton në një univers paralel dhe nuk ndikohet shumë nga këto ngjarje. Ajo që ka çuditur të gjithë ndjekësit e rrjeteve sociale ishte veprimi i Arminës mbrëmjen që u arrestua Jamar Bërmaltesi. Teksa në familjen Berisha kishte zbarkuar SPAK, nusja Armina postoi një video duke hequr qimet me lazer. Komentues të shumt ju kthyen Arminës me tone të ashpra, se si është e mundur që ndërkohë që vjerri juaj është në konferencë të jashtëzakonshme për shtyp, ti nuk e vret mendjen fare për atë që po ndodh, por publikon video duke u depiluar. A je normale ti? Por me sa duket, Armina ka një tjetër agent nga familja Berisha. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.